Përshëndetje të dashur nxënës, po shpresoj se jeni duke kaluar këtë situatë mirë dhe jeni me shëndet të mirë. Tani jemi me klasët e 8-ta në lëndën e artit muzikor. Njësia mësimore për sot është analizë, do analizoj festivalin e muzikës kamertale, kamerfest. Si dhe rezultati për këtë njësi është rezultati se nxënësit komentojnë krijimet, performimet e të tjerëve, duke përdorur terminologjinë dhe konceptet artistike adekuate. Para se të fillojmë të ndëgjojmë për festivalin e muzikës Kamerfest, fillimisht duhet që të informohni dhe të dini se çka është muzika kamertale. Muzika kamertale ndryshe do të thotë muzikë dhome, emërtimi i përbashkët për muzikën e shkruar për ansamble të vogla. Sipas numrit të ekzekutuese, dallohen duo, trio, kuartet, quintet, sextet, septet, oktet, nonet dhe decimet. Emërtimi muzikë kamertale ka etimologjin nga fjala dho, sepse muzika për ansamblet në përbërje të vogla është paraqitur në hapësira të vogla, në dhomat të pallateve mbretërore. Në ekran keni mundësinë me pa fotografi të ansambleve kamertale. Ne përmendëm më herët kemi duo, trio, kuartet, quintet, edhe këtu në ekran kemi tek fotografia e parë, po kemi edhe orkestër kamertale. Ja disa pamje. Para se të ndëgjojmë, pra, festivalin e muzikës kamertale Kamerfest është mbajtë me vite më rallë gjatë gjithë edicionit të festivalit, publiku ka pasur rastin të ndëgjojnë larmish vlera të mirëfillta të artit muzikor në përmbrëmjet e shumta, ku u bë promovimi i shumë kompozitorve të huaj dhe shqiptar me solist e dirigjant të shumë ndërkombëtar. Ndërsa, përveç kësaj, ardhja e shumë e shumë artistëve, eminent botëror në Kosovë, përveç tjerash është një rëndësie posaçme diplomatike për ne, sepse udhëtimi i tyre artistik është shumë i begatshëm në për të gjitha qendrat e zhvilluara evropiane, ku arti muzikor është kultivuar para shumë shekujsh dhe në udhëtimin e tyre. Bashk udhëtare do të jetë edhe emri Prishtinë e Kosovë në CV-n e tyre, ku do që ata do vazhdojnë të prezentohen. Drejtoresh për festivalin Kamerfest është violinistja më e njohur shqiptare Sihana Badivuko. Thank you.
të ndëruar nxënës, pra kjo ishte njësia mësimore për sot në lëndën e artit muzikor. Shpresoj që ju keni kuptuar se çka është muzika kamertale dhe patët rastet me ndëgju fragmente të shkurta të videove të festivalit Kamerfest, i cili organizohet pikërisht këtu në Prishtinë. Përveç analizës, cilët e patë mundësi me e ditë se çfarë janë, instrumentet i dallojmë, të dimë se çfarë luan tingujt e ndryshëm, si dhe të ndëgjoni se si duket një orkestër kamertale, edhe një quintet ose kuartet kamertal. Ne shihemi sërish me një sikmësimore në javën e ardhshme të muzikës.